Sali Berisha zgjodhi ta bënte publik njoftimin që ka marrë nga autoritetet britanike përmes një shkrese, ku i komunikohet ndalimi në Mbretërinë e Bashkuar. Dy janë motivet kryesore që janë shpjeguar. Se ju keni lidhje të qarta me grupet krimit organizuar dhe kriminal, të cilët kanë paraqitur një rrezik për sigurinë publike në Shqipëri dhe Mbretërinë e Bashkuar, dhe se ju jeni gatshëm të përdorni këto lidhje për të avancuar ambicjet tuaja politike. 2. Për korrupsion dhe pasurimin tim dhe rrethëve të tjera pranë meje, ku si shembull përmendet ish këshilltari për zgjedhje Damir Fazliç, të cilin sipas vlerësimit të tyre unë e kam mbrojtur kur kundër ti kanë dalë prova inkriminuese. Njësoj si me vendimin e Shteteve të Bashkuara, edhe akuzat e ngritura nga Britania e Madhe, Berisha i ka cilësuar shpifje. Askush tjetër sa unë nuk ka denancuar, pa ndalur, pa kompromis, me emra, pa marrë parasysh asnjë rrezik personal apo familjar, kriminal, grupet organizuara kriminale këtij vendi dhe lidhjet e tyre me qeveritarë. Në lidhje me biznesmenin Damir Fazliç, nuk kam pasur kur dënim. A sot nuk di që ai të ketë qenë ndonjëherë objekt padish për aktivitet kriminal në Mbretërinë e Bashkuar, ku ai është qytetar i saj, apo në ndonjë vend tjetër. Vendimin e konsideron politik, të pabazuar në fakte. Autoriteteve britanike u bën thirrje të tregojnë provat, por ende nuk ka vendosur nëse do të ndërmarr hapa ligjore, si në rastin me sekretarin amerikan Blinken. Është mafia shqiptare ajo e cila sponsorizon dhe subvencionon një gjë të tillë. A është politik vendimi i marrë nga Britania? Kryefut, i pari dhe i dyti. Unë kam patur të dhënat sigurta se diplomat nga Departamenti i Shtetit kanë kërkuar, kanë bërë presion, gjerë dhe duke thënë se tani që arritëm konsensus në luftën me Ukrainën, duhet arrim konsensus edhe për çështjen Berisha, se s'kishin as fakt dokument. Berisha theksoi se shkresa nuk përmbante emra të tjerë përveç tij. Pas konferencës së krye demokratit, reagoi edhe kryeministri Rama, që kishte zgjedhur të fliste jo me fjalë, por me figurë.